edhe qakto der. Më kanë rahur sa më bindet fikët. Edhe ai që më ka rahur është këtu. Se quhet? Mehdi Bushati. Më ka rahur sa se ishte ti mashkull i fortë, sportist, futbollist i njohur i Dinamos. Sa më bindet fikët. Dhe ai e dinte mirë mjeshtrinë e tij, kishte ishte në atë kohë kryetar, nën kryetar i degës së brendshme të Lushnjës. Ramiz Alia. Hipokrit në servik. Plak e agjenturës. Shënimet ishin më të ngrira, sepse vjen këtu dhe shënimet më kërkon tash zëri popullit. Sigurisht do shkruash me shumë kujdes. S'pun jam më keqë në politik. Mehmet Sheu ishte një terrorist. Enver Hoxha. Antikomtar. Ha, ne vetë bëjmë të bira, jemi marxist. Ka jo është vajza, ajo ka lindur në mal dhe është rritullu në shpinë e fëmijëve në Shkodër. Këtu? Enver Hoxha është një jeniqer i stalinizmit. Pranimi i partive të tjera do të thotë dorëzosh çelësat për shtetit popullor. Edhe kanë ndekë mrena i 24 orëve 32 fëmijë. Dytë fundit kanë qenë dy binjak që nëna vetë mbeti pas një fëmi, dy lule që edhe sot më vjen të qaj kur i kujtoj ata dy fëmi si dy engjëj të shtrim të ftofun. Babalart e tyre nuk i vran sot. I kemi vran gjatë 20 vjetëve që i kanë shkuar, 25 vjetëve. Edhe unë propozoj të kërës. Po mirë të... Po si më grish? Ka fort, po si? Po lute. Partia ime më arreston? E, po partia të me të arreston, se kemë më fajtë.